Banorët e fshatit Ploqice ullët e komunës e Malisheves tash e sa muaj janë duke u përbalur me problemin e shtyllave të vjetruara elektrike, ashtë të vjetra sa që disa nga to janë rëzuar për tokë. Banorët thonë se me djetra her janë ankuar të organet gjetse, por dhere më tash nuk është marrë asgjë në këtë drejtim. Si pas kryetarit të fshatit, Brahim Gashi, kjo gjendje ka filluar të rëndoj shumë. Shtyllat me 30 janar jenë rëzu shtyllat, jemi shku kemi aplikun Malisheve për mënaj prun, jemi shku veti ku morë me kamion, e ku më prun ata senorët, e që i këna qilë grupat vetë, para një dhe dite, jenë konë hatën mi fillu grupat, i kemi fillu, mosjenarë. Gjande matë keqeveq, i këbole që i kemi, kobla se me pas kotela kishë pas pasuja trauna. Edhe për banorit të tjerë, kjo gjendje e krijuar si pasoj e shtyllave të vjetruara, po i bënd të ndijen të rezikuar. Njeri nuk e zame dhe përtu nër tjela. Të reziku mi jem shumë, me thmi me njerëz me kafsh, shala marën dhe shkamon se e në reqin se për qështu katastrofë. Ta shë dhe pas kam fillu me urzu? Rëzohu kërët, tas që ati është, veç i rëzohum, më shatën e imranë që është tu. Si për shifën e dhe vetë që telat janë të shplot, unë rëzikësi me orën e kalim të rasti, mundet me dhonë dhe me kry dhe me hupjetën. Këtu që për shihet, shala marën, në imanë se e në reqin mas vizitës juj, e pa më njës juj, interesohen pa këta pushtetartë. Tahir Gashi të regoj se ajo që farë është kërkuar nga kelci, hapja e gropave për vendosin e shtyllave të reja është përfunduar nga ana e tyre dhe janë lajmruar tek zyrtarët atje, për punët kanë ngelur ashtu si që kanë qenë, duke bërë përpjekje që vetë këta banorë t'i largojnë kablot e rymës nga toka. Nëjse para një dy ova, një muaj qashtu, lajmëro, heq vishin mas punëve të veta që i kanë përmishur sa hatat e këtu, i poshin. O, këshur një preporizat zote, se mi pëllote, gjon pëllote, këtu në, të veç me gjon që apo heki këshur i thmija në, të shku në shkollë, valoj, për janë 100 thmija, 200 zote, disa janë. Qështë, jo, hajde qilë një gropat, i qelë më gropat, s'ko kur gjo, banderat, ne i kanë dhonë, së nuk ja u hohokin, ne kanë dhonë, me kontributoni këna morë, aty i falendraj për banderat, s'ko vrejtje, ha? E nëjse mus me zgo tjepër, i prunë banderat, i qelë më gropat, në ka 1,30 cm, 1,20 m, valo, i qitu dikun, për të 1 m po, i qelë më tha, ja zbonë, anë në regëllë. Qeni 1,60 m, edhe lajmërën i roke njështra. Tha se vim, ne për një herë jemi hije, kemi grëpu i kemi qu, me metrë, që ku nga 1,60 m e kusur, jemi shku i kemi lajmëru me telefon, me asë mos erdhen, vëllohi dhe na lajmërën, me kemi qitë e kemi lo. Përveç këti problemi, banorët thonë se një pjesë rrugës në fshatin Ploqice ullët kam betur pa asfaltuar, e si pas tyre është ndër rrugët kryesore që lidhet me fshatrat e tjera, e gjatësia së cilës është rreth 800 metra. E hiqë më mirë në këtë pjesë, këta banorë nuk i kam punët as me rjetin e ujrave të zeza, i cili si pas banorëve është lënë për gjysma. Këto janë problemet me cilat po përbalen banorët e fshatit Ploqic e ullët në komunën e Malishevës. E ne kemi kontaktuar, jemi zyrtarët e kecit dhe në kam premtuar se do t'jenë doftuar në studio. Me gjitha të nuk i kemi endë këtu, por ajo që farë është e mirë në këtë rast, përveç se nuk po mund të marim do një prononcim më konkret në lidhje me këto probleme, është se ata tani më fare mirë dinë se ne jemi marrë me këtë problem dhe banorët nga tje janë shqetësuar për faktin se endes kanë arritur të dalin në ndim për të rivendosur shtyllat e reja elektrike, që ishin aty, ishin dhe gropat gati, por mungon prezenca e kompetentve vetëm për të rivendosur ato.